Të hënën opozita kërkoi largimin e Edi Ramës dhe qeverisë së tij duke paralajmëruar nisjen e një proteste ditën e njëjtë që me sa duket për ish-kryeministrin Sali Berisha nuk ka gjë të njëjtë me tragjedinë e Gërdecit, për të cilën kur nuk pati përgjegjës dhe as të dorëhequr. Në një bashkëbisedë me gazetarët, ish-kryeministri Sali Berisha ka shmangur përgjigjen e drejtë për drejtë për pyetjen e bërë nga një raport sepse duhet të ketë një dorëheqje nga Rama, kur një gjë e tillë nga Berisha i dikurshëm në pushtet nuk u bë. Pas tragjedisë së Gërdecit ku vdiqën 26 persona dhe u plagosën qindra të tjerë. Po krahason pa krahasuar, ai ishte një aksident shumë tragjik, i cili u trajtua në mënyrën më serioze. Ishte aksidenti një kompanie private me një koluzion të padiskutueshëm me Meko dhe u nxorën të gjitha përgjegjësitë. Më thuajti çfarë përgjegjësie po nxjerr ky? Për sa i përket dorëheqjes së Edi Ramës, unë duhet të informoj shqiptarët se Edi Rama kur nuk dorëhiqet. Si çika e tij është e tillë që atë nuk e lejon kur të dorëhiqet, por duhet hequr. Duke folur mbi ngjarjet e ndodhura së fundmi si kapja e drogës në Divjak, Berisha tha se nuk është çudi që në brigjet tona të vinë në ndetse. Në vijim ai ftoi qytetarët në protestë ditën e njëjtë për të larguar qeverinë e drogës, siç e cilsoi ai. Baron të drogës, Shqia Rama Meta, menduan se do ta kalojnë me Miskonja. Unë ju garantoj se shumë shpejt në brigjet e Shqipërisë do vinë në ndecet e drogës. Do thonë se janë balena. Po, u bëjnë thirrje shqiptarëve që të kemi kryemotiv drogën në emër të fëmijëve tanë. Edhe të vendit tonë. Për të shpëtuar nga qeveria drogës, opozita do përdorë të gjitha mjetet për të nxjerrë, për të shpëtuar vendin nga kjo qeveri. Ish-kryeministri Berisha i kërkoi po ashtu presidentit të Republikës Zotit Bujar Nishani të mbajë qëndrim ndaj dy generalëve, Jeronim Bazo dhe Sander Leshi, pasi sipas Berishës kanë mashtruar shqiptarët për trafikun e drogës.